Mirë mbrëma të nderuar teleshikues dhe miserdhët në Adria Sport, në emisione përjavshëm tashmë sportiv këtu në televizionin Adrianet dhe sot ne do të flasim dhe kemi zgjedhur pikërisht të flasim për basketbollin, për triumfin e skuadrës së Teutës e cila fitoi në ndeshjen e javës 4 të kampionatit përball Partizan me rezultatin e përgjithshëm 60-76-67, ndërkohë në studion kam derin të kem sërish profesorin, trajnerin e skuadrës së Teutës, Xhelal Kalaja. Xhelal, mirëserdhe dhe mirëmbrëma. Matias Ndreko është lojtari i skuadrës së Teutës. Matias, mirëmbrëma dhe mirëserdhe në studio. Dhe Kevin Skilja, mirëmbrëma Kevin, mirëserdhe në studio. Ti je edhe lojtari më i vogël kam përshtypje tek skuadra e Teutës apo jo? Profesor, si do ta komentoni ndeshjen me Partizanin e fituar me një rezultat relativisht të kënaqshëm besoj? Për të analizu ndeshjen, ka disa gjana të cilat u evidentuan gjatë ndeshjes ashtu siç e kishe parashikuar. Dhe në qoftë se ju kujtohet javën e kaluar, thash ndeshja Partizan nuk është ndeshje e thjeshtë. Është një ndeshje e cila do të m'japin probleme, jo pse janë më të fortë, po thjesht nga pozicioni sa janë klasifikim nga Në letër dukej një skuadër e cila ishte inferiore për ballë Teutës, kam përshtypjen, por megjithatë fusha lojës tregoi që skuadrat ishin pak a shumë në të njëjtin nivel. Eksakt, është pikërisht kjo që unë kishe frikë dhe kështu ndodhi. Megjithatë skuadra jonë demonstroi edhe një herë që është një skuadër tashmë duke u konsoliduar në gjithë komponentet e saj, por ka thash punë shumë për të bërë, sidomos në mbrojtje. Sepse kishte momente që mbrojtja nuk funksionoi ashtu siç duhet të funksiononte, ashtu siç e kena përgatitur ndeshjen, ashtu siç kërkoheshte ta drejtoshim ndeshjen. Megjithatë, këto janë gjëra të cilat me kohë rregullohen me punë në palestër. Djemt janë duke punuar seriozisht, kështu që jam i bindur që këto defekte do të rikuperohen. Teksa pritet që Teuta ta niste mbar takimin duke nisur ajo sulmet në koshin kundërshtar, pam një Partizan i cili nisi me 4 pikë ndeshjen. Dhe më pas skuadra reagoi dhe përmbysi rezultatin duke fituar edhe periudhën e parë. Ndërkohë që në periudhën e dytë prapë u duk sikur nuk ishte shumë i kënaqur nga ajo që ekipi po jepte në fushën e lojës dhe bën edhe 2-3 lëvizje në skuadër. Patjetër thashë, ishin ato momente të cilat jo vetëm që nuk më kënaqën, por biles më bënë shumë nervoz. Sepse në një moment që ti je duke luajtur, në një moment që ti duhet me bërë gjërat më thjeshta dhe gjërat më thjeshta janë gjërat më të bukura, ne e komplikojmë veten dhe bëjmë ato gjëra që nuk duhen bëra normalisht. Për shembull, një aksion në fund që ishte për t'u pasur topin në mënyrë absolute, nuk u pasu. Dhe kjo më keni pa dhe ju besoj se më ka nervozuar shumë, sepse ai lojtar që nuk dha këtë pasim doli vetë nga loja. Me humi 3-4 aksione mrapa, me vunin vështërsi skuadrën, me vunin e vështërsi rezultatin, dhe janë gjanët të cilat këto nuk duhet përsëriten. Po kjo varet nga momenti, është e justifikueshme për çdo lojtar në ndodhje të situatë, nga një herë del jashta natyrë, sepse ai në situatet të thjeshta nuk i banë këto gabime, edhe për eksperiencen e tij që ka, edhe për cili do lojtar, edhe ky Kevin që është i ri, me i vunë një situatë të tillë në servire, nuk ta bën kurrë atë gabim. Po janë momentet në eshit cilat janë justifikueshme absolutisht për cilin do lojtar. Dhe këtë e din më mirë se gjithë kush ai që ka luajtur vetë basketbol. Matias, për rusisht e ndeshe me Partizanin, sa e vështirë ishte? Partizani nuk ka ndonjë ekip të mirë, do të thënë nuk është se është si ekipet e tjera, Kamza, Tirana, ose cilët kanë element në skuadrën e tyre. Por duke parë ndeshjen, ne duhet mbroni më mirë, mbrojtja la për të dëshiruar, domethënë, kurse sulmin e zotrua mirë, mendoj unë. Mbrojtja çalonim, ato kapën shumë topa në tabel. Kishin dhe një lojtar shtatëlar në fakt. Na goditën me Besin, me kundërshtarin shtatëlar poshtë koshit, kapi shumë topa në tabel, për dhe ansorët luftonin mbrojtja shumë. Ka qenë kjo ndeshja më e vështirë apo? Jo. Në këto katër javë të para, le të themi. Jo, se besoj. Ndeshja më e vështirë ka qenë me Vllaznin, edhe me Tiranën atje, edhe pse u humbën, por ka qenë ndeshja e fortë. Ne kemi rivalizuar deri në sekondat e fundit, deri në përfundim të takimit. Po. Ndërkohë Partizani vjen edhe në petkun e një ekipi i cili këtë sezon, le të themi, nuk është në ditët e tij më të mira. Ato kanë dhe mungesa lojtarësh, janë 8 lojtarë.
Një ekip basketbolli duhet të ketë 12. Por kishin dëshirë të luanin edhe për mendimin tim ato dhanë paraqitet mirë edhe pse humbën. Kevin, ju jeni dhe lojtari më i vogël i ekipit të Teutës në moshë, le të themi. Dhe profesori kam përshtypjen se ka për në një farë mënyrë edhe detyrim që të luajmë me një lojtar në moshë relativisht të vogël në 20 minutat e para, në dy periodat e para, po jo. Jo, mund të alternosh këtë vjet. Nuk ka rëndësi periodat, le të themi. Ishte sjellja ime. Si arrin ta përballosh presionin që ke në skuadër? Sa në farë mënyrë është edhe presion, sepse duhet ta justifikosh edhe vendin për të cilin. Në radhë parë janë shokët e ekipit që më japin kurajo dhe gjatë çdo aksioni si thosh ndihmojnë për ku bëni gabim ose nuk ta bën në dukje për momentin, le të them. Po. Gjithmonë më japin kurajo kështu edhe në radhë parë kjo ndjen emocion kur emocioni patjetër është i madh, po dëshira është më e madhe kam përshtypjen. Po, patjetër edhe. Me komponentin kryesor që më bën. Matias, për ju këto emocione janë larguar prej kosh apo ja? Unë kam 3 vjet që luaj në Super League, kështu që besoj se kanë ikur. Nuk e më probleme kur jam fushën e lojës. Absolutisht jo. Edhe kampionati që u bë kombëtar në Hungari, që ikëm europian me kombëtarin, ajo besoj mi ka heqë në tërë emocione, duke u përballë me ekipet dhe me lojtarë që luajnë Euroleague ose luajnë Serie A në kampionat italian. Si ishte kjo diferenca me skuadrat apo edhe lojtarëve në atë turne, le të themi? Çfarë niveli ishin ato? Kishte skuadra që ishin në nivelin ton, domethënë, nivel normal, por kishte edhe skuadra të tjera që ishin në nivel europian, domethënë. Lojtarët e tyre luajnë Serie A në Spanjë. Që është një kampionat kanë përshtypjen në nivelit më të lartë se kaq apo profesor. Si është niveli tyre në krahasim me? Qoftë edhe kushtet e punës. Niveli këtyre moshave, sidomos under 20, është shumë më lart. Janë lojtarë të cilët, siç thotë edhe Tisi, janë lojtarë që losin në Serie A, qoftë në Itali, qoftë në Spanjë, qoftë në Gjermani, qoftë në Angli, janë lojtarë të cilët bëjnë diferencë në kampionatet e tyre këto moshë. Sepse tashmë është punëtuar gjithë ecunia e basketbollit tek moshat e reja. Dhe po punohet shumë tek moshat e reja. Kështu që kampionati under 20 evropian është një botë tjetër. Profesor, duke ngelur te niveli i basketbollit, le të themi, aty shqiptar dhe aty evropian, po qoftë edhe botror, ç'a masë marrim ne në 1-10 krahasuar me ekipet e tjera? Jo vetëm ekipi i Teutës, në përgjithësi Superliga ose edhe ekipi kombëtar. Të japësh një vlerësim sot, është pak e vështirë, me thënë drejtën. Me gjithat e aty të 5-6 jemi. Me gjithat e shumë e vështirë, dhe është një klasifikimi tjilë nga 1-10. Po thëmë që dherë të 5-6 rallitëme. Sepse nuk ushtet edhe rezultatet e moshëve i kanë skenë skandalozë. Unë thëmë jo, në mënyrë absolute jo. Për kundrës, i kanë kënë shumë stimulante. Duke pas parasysh vështërsitë e mëlaje, ku janë stërvitë të djemë me temperatura 40 gradë, me infrastrukturë, atëherë unë thëmë që rezultatet e gjitha moshëve nuk kanë kënë skandalozë. Gjithkush dërë me marë matë mirë maksimumin. Do t'jemi edhe realistë. Me gjitha të mundësine që kena, çdo ekipi ka fitu nga dy neshë. 16-vjeçarë, 18-vjeçarë, 20-vjeçarë, kanë fitu nga 2 neshe. Me fitu nga 2 neshe, në këto nivele nuk është pak. Ashtë është një hapë shumë rëndësishë. Sidomos 20-vjeçarë, 18-vjeçarë, 16-vjeçarë, nuk është pak. Me gjitha të e për ekipin 16-vjeçarë, për shemë unë njësë me idejën, se do fitojnë, realiteti është krejtë në nëryshë. Sepse ti kur shkon, unë një kam thënë edhe për stres, kur ti hinë në palatën e sportit të San Marinos, duke shku nga palati sportit Partizani, vetëm imagjini i këti palati, djemë 16-vjeçar bukosin. Shofi një bot tjetër, një infrastruktur fantastike, me gjitha gjanat mërëm, dhe ti vjen nga një infrastruktur si palati sportit, atëherë këto djemë, qysh në ishën e parë, nuk kanë kënë gjendë nga impresionet e këti imagjin, me lanë maksimumin e tynë. Pse? Sepse në ishën e dy që i lujten me këte skuadrë, fitun. Sepse fillon me kryu, me jetu një bot tjetër, një ambient tjetër, mu ambientu, dhe me lanë atë që mujten me lanë.
Ndërkohë që kushtet këtu në Shqipëri janë për të lanë shumë për dyshu. Në krahasim me perëndimin apo me gjithë Evropën, me gjithë. Pavarësisht se basketbolli në disa vende të perëndimit nuk është sporti primar në vend, por megjithatë nuk mungojnë fondet dhe kushtet absolutisht infrastrukturore për përgatitjen e elementeve të reja apo të skuadrave të cilat janë më mezë tashmë në kampionate të ndryshme të Spanjës apo të Italisë. Pikrisht kjo bën diferencën. Sepse një sportist, kur të shkojnë të hynë një palat, ku nuk mungën asgjë, duke fillu nga skaldament, nga ngrosia, nga dushet, nga dhomat, nga topat, nga parketi, nga elektronika, nga gjitha, ai djalë, kjo ambient ja shton dëshirën këtij sportistit. Martë për ditë më stërvit, martë për ditë me qef me bën stërvitje, plus niveli i trajnerëve, gjitha janë gjitha, këto që i kompletojnë gjithë këte ide, por edhe infrastruktura është determinante për rritjen e nivelit të lojës. Matia, ju thatë pak më parë se ndeshja me Vllaznin dhe Tiranës ka qenë më të vështira. Ndoshta Teuta has pak vështirësi në transfert, apo është edhe thjesht koincidenca? Se duke pa parasysh ndeshjet që janë luajtur brenda janë fituar dhe janë fituar binqëm, me kuptimin që është luajtur fort nga të dy palët, por megjithëse është nuk është vënë diskutim ndonjëherë fitoria. Dhe duke marrë parasysh ekipin e Tiranës, ndeshjen e parë të kampionatit të klubi Fariotit, ka qenë shumë ndeshje mirë. Tirana ka ekip fort, ka në stol ka rreth dy veta për pozicion. Ajo ishte shumë ndeshje mirë nga ne, edhe me Vllaznin, në Shkodër, e njëjta gjë. Pastaj për të flasim për Flamurtarin dhe Partizanin, janë ekipe që janë shumë poshtë tyre të dyjave. Po mos fitojmë dhe me to. Atëherë është kusht apo e profesor? Fitoria të paktën me ekipet e vogla në letër ose më të leta në letër, sepse pam qartë që edhe Partizani me ekip të cunguar le të themi, sepse që vetëm me Matias e përmendi pak parë përbëhet vetëm nga 8 futbollistë në Mosgaboj. Ndërkohë që nga 8 basketbollistë. Kështu është e vërtetë kjo që thotë Matia. Ato janë sot për sot poshtë nivelit tonë. Kështu që mos të fitosh me këto dy skuadra, dhe më thanë ti nuk pretendon ma me hynë në playoff, që objektivi primar i joni është me hynë në playoff. Objektivi joni është me fitu në ndeshje me këto të fortat. Dhe ne pretendojnë që edhe që është këtë javë që losi me kancën, me hynë fush, me mendimin, me fitu. Pastaj është fush ajo që vendos, por ne do të shkojmë atje të bindur që jenë duke lujtë shpiton, jenë duke lujtur mirë, jenë duke punu mirë, ne do të shkojmë tani me fillu me në mledhë frutet e punës dhe djerësës që jemi duke bërë. Po, duke një kosishe dhe pretendimet. Bravo, fillojnë rritën dhe pretendimet nga gjithë cili lojtarë, nga unë për të parin, nga gjithë cili lojtarë, nga tifosët, që janë duke në njekë me shumë pasion. E përshanon këtë javë, ishte numeroz në numëri i spektatorve që bashkë në tifot. Po, në fakt të është vërtet, kishte një numër të konsiderushëm. Të konsiderushëm tifozit që bashkë në tifot, nuk ishin thjesht, kishin ardhë aty me ndajme, pa neshin, si me kanë mledhje, jo, kishte tifo këtë javë, dhe që mu më jep një satisfakcion, sepse njerëzit janë duke ardhë, duke mbështetë të skuadër. Dhe ne të shirin, na duhet mjë përgjesh këti spektatorit me rezultate, me skuadrat e forta. Se ma me të voglë të thonë, ja, jena ma të fortë fitojnë, të shirin, ne duhet kërkojnë të fitojnë me të fortë. Kjo është objektivi jonë. Matias, për ju së është fakti që të një numëri madhë i konsiderushëm le temi tifozësh ishë në shkallët e palatit Ramazan Njala në përballim me Partizanin. Ndërkohë që ne kemi një trashëgimi të mbarshme që prej kohësh publiku që larguar nga shkallët e palatit sportit. Jo, me thënë drejta nuk prisa shumë tifozli këtë javë. Dhe kam përshtypjen javët në vijim në varësie të rezultateve që do ketë skuadra, kam përshtypjen se mund të imbushet palati sportit. Po, besoj se po, unë nuk e prisa këtë tifozëri këtë javë, ka shumë tifozëri. Mendoja se dhe ishin më pak, po kjo do të thotë që është bërë një punë mirë, le të themi. Është bërë punë mirë dhe ne duhet t'i japim shtys, edhe për tifozët, edhe për ekipin e qytetit, edhe për veten tonë. Ju jep më tepër, ju motivon më tepër ardhja e publikut? Shumë më tepër. Rreth 50% më tepër ajo na motivon ndeshje. Qoftë mbrojtja, ato bërtasin, do me thëmë bronin, në ndimon dhe qoftë dhe nësull. Është shumë shtys për një lojtar, në që është më fush. Një ndeshje pa tifoza është si ndeshje vdekur. Si ndeshje stërvitje. Si ndeshje stërvitje. Dhe i penjimi kam përshtypjen se nuk është maksimal, apo ja? As i penjimi, as i ndërgjë. Me tifozat është shumë ndryshe.
Kemi po juaj përballojnë dot presionin e tifozërisë, duke qenë se jeni ajo një lojtari që ekspozohesh më tepër. Tifozët më shumë se presion të japin kuraj, dhe ishtë tys më tepër për të lojt, për të vrapo, dhe për të arrit atë qëllimin që kemi gjithë për të fitu. Kjo, presion nuk ushtroj asnjë nga tifozët. Këtë ndje. Profesor, ndeshja e 5 të kampionatit ju vë përball një ekipi shumë të vështirë, siç është ai i kryeqytetit Kamza. Një skuadër tashmë e konsoliduar prej vitesh kontrollon kampionatin kombëtar të basketbollit. Si po përgatitet nga ana juaj, le të themi, kjo përballje, e cila ka përshtypje të duhet në fundjavë të kësaj jave, në fund të kësaj jave. Në fund të kësaj jave. Në pallatin e sportit Ramazan Njala, qytetit të Durrësit, sepse është java pritëse edhe kjo, dhe më pas vjen faza e dytë e kampionatit. Faza e dytë. Ne, të them të drejtën, unë i marr ndeshjet javë për javë, një nga një, sepse kështu duhet me punu, nuk duhet me mënu javën e katërt kur ke përpara të parën. Po kjo ndeshje është një ndeshje e cila na vjen përpara përgjithsisht thjesht për me luajtur mirë basketboll. Se Kamza është një ekip i më i kompletuar se ne, se Joni që është jashtë diskutimit. Po kjo nuk do të thotë që ne do të shkojmë fush me kokën ulët dhe me pranuar çdo gjë që bën Kamza në fush. Jo. Ne do të shkojmë të hym fush me mentalitetin e fitores, me grintën dhe me vendosmërinë për të luftuar për çdo top. Për çdo top, si në mbrojtje, si në sulm. Dhe ne nëse shkojmë dhe punojmë gjatë gjithë javës me këtë mentalitet fitorie, ne bëjmë një figurë të mirë. Në qofë se ne pranojmë pa fillu neshe që kam se është ma fort se ne atëherë, për shahim fush, nuk ka motiv. Ne do t'jene ato që ti thojnë a kam se që nuk jeni vetëm ju, jemi edhe ne në fush. Se, kuj ka pikat e forta ekipi Kamzës? Pikat e forta Kamzë i ka, sepse ka dobjo rol, për shdo rol ka nga dy lojtarë dhe nuk janë lojtarë të këqij. Me gjitha ka tre lojtarë qenërat, të cilat janë bajagit gjatë nga 2-5, 2-7, lojtarë që din me lujtë. Po është koshit. Por detyra jonë është që ti mbrojmë dhe ti bajmë me marrë topin sa më larg koshit. Duke i mbrojt në mënyrë të tillë që ato ta marrin topin në një pozicion shumë më të vështirë se sa kur janë poshtë koshit. Dhe kjo është punë që do bëjmë gjatë gjithë javës për ta përgatitur këtë ndeshje në mënyrë të tillë që ato ti mesi ti lajmë në vështirësi. Pak a shumë do bëjmë ndeshjet e Tiranës dhe Shkodrës. Jam i bindur se ne këto ndeshje do ta përsërisim edhe me Kamzë. Nëshën me ekipet më dhaja skuadë sikur duket sikur edhe motivuat më tepër. Absolutisht është kjo. Kam përshtypjen. Ndërkohë që presim një numër të madh edhe tifozësh në këtë përballje, sepse është një ndeshje shumë e rëndësishme. Shpresoj shumë në mbështetjen e publikut, e pashë edhe gjatë kësaj jave, domethënë, them që publiku do të jetë numeroz në këtë ndeshje dhe ajo do të jetë një mbështetje shumë e madhe për djem. Do të jetë një mbështetje shumë e madhe sepse kaherë publiku bëhet lojtari i gjashtë në fushë. Lojtari gjashtë duket sikur jep edhe më të ngarkon edhe më tepër për gjithësi lojtarëve apo Matias. Po, është e drejtë kjo që tha profesori. Duke e parë ndeshjen me Kamzën, un kam luajtur vjet me Kamzën edhe di pak a shumë lojtarët si janë, si kështu dhe mendoj se është ekipi më i mirë për momentin. Qoftë dhe nga stoli që vin lojtarët, qoftë dhe ka dobjo rol ta profesori. Është mendoj se është ekipi më i mirë, domethënë për momentin. Por, duke marrë parasysh stërvitjen tonë, ne po stërvitemi shumë mirë me trajnerin. Besoj se do të ja dalim. Me ndeshjet po të luajmë si Tirana dhe si Vllaznia, besoj se ja dalim. Dy ndeshjet mendoni se janë luajtur mirë, pavarësisht tuaj. Po, dy ndeshjet janë luajtur mirë. Profesor, mos gabohesh, është shkruar ky koncept ose mund të kuptohet edhe kështu që dy ndeshjet të fituarat duke sigurisht se kemi bërë lojë të mirë, ndërkohë që në dy ndeshjet që ne kemi humbur kemi shkruar në fushë. Është vërtet. Apo është perceptimi nga buarimi këtu? Jo, absolutisht. Keni shumë të drejtë. Në dy ndeshjet e humbur janë humbur për raste sporadike, për gabime të çastit, për episode që kanë vendosur ndeshjen. Ndërsa si lojë ka qenë shumë më mirë se tëra dy ndeshjet e tjera. Shumë më mirë si organik, si organizim, si dëshirë, si luftë, si impenjo ka qenë shumë më mirë. Dhe friga jeme u realizu, u demonstru këte javë, të kam thanë dhe të përsëris, ndeshjet e lehta janë shumë më vështira se sa ndeshjet e forta. Dhe për këtë jam i bindur që këtë javë losim shumë më mirë. Me Kamzën. Me Kamzën. Si paraqitet situata në skuadër? Për sa i përket lëndimeve, ka të lënduar, ka mungesa? Për fat të mirë, sot për sot jena të gjithë
jena të gjitha dhe rikthimi Isakut, nëse keni parasysh edhe ndeshën, ai ka dhënë një kontribut shumë të madh. Ka demonstruar domethënë që ato që i kam thënë edhe intervistën e parë që ai din me lut spalakanestra, është lojtar që po kishte edhe fije uri, sepse nga që s'kishte lujt 2-3 ndeshë e kishte i fije uri më shumë. Po kam përshtypjen se bëri mirë po shkoshi. Bëri mirë. Në disa raste lut mirë. Është lojtar që i duhet skuadrës, jep kontributin e tij, jep kontributin e tij, sepse zbashkët vjen e kompletohet loja, vjen e kompletohet skuadra, je ma i lidhën me njëni tjetën. Kështu që prezenca ti, plus është këthy dhe Niko, se pat një javë që mungoj dhe Niko Than është këthy, kështu që urojmë që t'jemi gjithë gjatë gjithë javët në stërvite për të shku të shtunën me kokë lartë për të luftu dhe për të arritur një fitore të dej, ose një neshe të dej. E shpresojmë edhe ne gjithashtu këtë dhe urojmë djemi më sukses, por profesor, letemi, ndeshe me Kamzën e bërë në gjiron e parë, letemi të fazës e parë të kampionatit. Ke krijuar një mendim se ku mund të vendoset ekipi juaj në këtë rezultat? Është akoma shpejt për të dhënë një rënditje finale, është akoma shpejt. Sepse janë 4 ndeshje, një muaj gjysmë punë, kështu që është shumë shpejt për të dhënë një rënditje. Ta kam përsëritur dhe ta them, objektivi jon primar është me hynë finale, me hynë play-off. Ky është objektivi jon final. Pastaj se do të arrijmë i dyti, i treti, kampionati është i gjatë, ne ishe janë shumë, ka gjana që mund të ndrojnë nga një situatë. Ne aktualisht sot jemi, Shkodra, me një fitore ma shumë se ne. Jena Kamsa, Tirana dhe ne me pikë barabartë. Tre skuadra. Tre skuadra. Kështu apo jo? Vetëm Shkodra, vetëm Vlaznia ka një fitore ma shumë se ne. Kështu që ti fitove, nesër me Kamsa në rritën vend parë. Kështu që klasifikimi është shumë i shkurt. Edhe shumë i gjeshur. Edhe shumë i gjeshur. Edhe t'jep mundësina që një fitore e tillë me skuadrë të fortë, në qënë në vënd 2, vënd 3. Matias, e patë shumë të vështirë, ju thatë që një sezon parë ishtë tek skuadra e Kamzës, dhe është edicioni parë, nëse të da qonim këshu, kjo që aktivizosh me të utën. Fa ndryshimi kanë skuadrat në njëra tjetra, qoftë edhe në organizim, apo edhe në atë çka japim fushën lojës? Dhe më pas fillimi është java parë, domethënë në fillimit gjithmonë është e vështirë sa ta bentohesh me djemt të ekipit të ri dhe me trajnerin. Këto janë vështirësitë. Pastaj me kalimin e kohës bësh pjesë e ekipit e punës së trajnerit edhe nuk ndihet. Mos them që edhe harron që ke qenë më parë me ekipe të tjera. Je fokusuar te një qëllim, te një ekip edhe është pak më shumë speciale kjo përballje për ty në krahasim me djemtë të tjerë, sepse shikojnë si një ndeshje të rrallës, fakti që keni luajtur për këtë ekip. Speciale. E vetme gjë plus për mua është që njoh lojtarët. Kjo është. Po njoh edhe nivelin e tyre, kam përshtypjen. Njoh nivelin, njoh lojtarët dhe mund ta ndihmoj, domethënë. Po trajnerin do ta ndihmosh duke spionuar në një farë mënyrë. Ato janë gjona që ka fillu, janë sekret. Ka fillu, ka fillu. Ato janë sekret. Ka fillu. Ka fillu. Kemi për ty cila ka qenë ndeshja më e vështirë në këto 4 javë të parë dhe sepse ndeshja me Kamzën ende nuk është luajtur. Ndeshja më e vështirë deri tani ka qenë në Tiranë. Parsisht ndeshja e parë. Ato emocione. Skuadra e kam përshtypjen nuk është konsoliduar akoma si duhet. Eksakt. Po, në javën e parë. Sigurisht, po. Më vështirë ka qenë për mua personalisht. S'kisha zhvilluar si ndeshje me ekipin, as miqësore. Ti ishe rish tash në Super League me ndeshjen e parë apo jo? Ishte ndeshja e parë. Ishte ndeshja e parë. Ndeshja e parë. Gajo, më tjerën duk gjithësoj. Nuk kanë ndeshje të lehta. Janë gjithë të vështira. Ndeshje me Tiranën, ke patur emocione, kam përshtypjen apo jo? Po, shumë emocione. Gjithë këto emocione marrin fund deri në momentin kur hyn aty në fushën e lojës për saj. Bën gabime për shkak të emocioneve? Ka raste kam përshtypjen apo? Patjetër. Patjetër. Nxitohen, po. A ke kohë për të bënë një lojtar shumë i mirë sepse je vetëm 16 vjeç apo profesor? Ka të dhëna të mrekullueshme. Ka të dhëna, ka dëshirë. Është djalë që dëgjon, djalë edukum. Djalë sjellshëm. Djalë që ndihmon shokët, jo vetëm trajnerin, edhe kjo është gjëja pozitive e tij, sepse djemtë janë duke mbështetur shumë, shoh se si komunikojnë me të, shoh se si mundon gjithë secili mi dha një shtys, edhe ky është djalë që
është duke e asimilu shumë mirë, por nuk është se një këshillë bën poshtë presionit, përkundër, reagon, por reagon për mirë, për mirë. Duhet një fije kohë që avash të arrijë aty ku duhet marrë. Edhe arrin. Jam I bindur që arrin. Sepse ky djalë deri tash çdo gjë që ka natyral. Çdo gjë që ka natyral. Të bën 16 vjet me ekipin e parë, kam përshtypjen se është fillon puna specifike me këtë djalë që ta çojmë përpara. Dhe jam I bindur që ky do shkojë përpara. Ka një edhe fizikun është një lojtar pikrisht, pikrisht. I cili ka të ardhmën përpara. Ka të ardhmën përpara. Megjithatë profesor, cilat nga këto skuadra shikon për pretendentën në në këtë sezon? Me Kamzën ende nuk është zhvilluar përpara, po gjithsesi ta thash ja për shembull. Kamzë ka humbur Shkodër. Shkodra shkon në humb Tiranë. Ne kemi rrezikuar me fitumin të dyja. Nuk di si do shkojnë shtunën, kështu që janë sot për sot, është shumë shpejt me thanë. Gjithatë, si që flite se ala nuk e kam pa Kamzën, është ekipi ma I kompletu. Ta shof shtunën. Nuk e ke parë në njërë fushë? Nuk e kam pa, se s'me vanë mundësia. Profesor, ju kini, e kini ndjekur edhe më përpara basketbolin në... Në Shqipëri? Në Shqipëri, në kone diktaturës kam përshtypjen. Edhe kam lujtë. Edhe kini luajtur edhe vetë në fushë, si ka qenë niveli atëshëm në krahasim me nivelin e tanishëm? Janë dy epoka krejtësisht ndryshme. Kështu që e vështirë të bash krahasime të tilla. Gjithatë figurat basketbollit si Gas Shaqi, si Gim Fagu, si Nine Shkurti, si Pirro Kolega, si Vaso Shaka, si Kora Bazani, është rrallë mjë këthy basketbollit sotën. Është rrallë mjë këthy sepse janë legendet e basketbollit shqiptarë. Sot për gjitha këto mangësina që ekzistojnë, është të vështirë të arrish në atë nivel. Profesor, ka talente shqiptarë të cilët akimizohen në ekipet e ndryshme të Europës, qoftë edhe për shkak të emigracionit? Ka sa të dush. Ka elemente që ndodha e që ndodhe dhe futbol që vinë të luajnë për kontare në vëndit tyre, apo... Po ne, për shemë, me ekipet e moshëm, kemi pas lojtarë që janë këthy, nga Italia kemi pas lojtarë. Po, nga Italia, nga Anglia, sa pas, nga Greqia. Kështu që janë lojtarë që janë duke qarkullu në Europë. Dhe këto lojtarë dal nga dalë do banë mbështetje ekipit parë, sepse janë djemtri, janë 18 vjeçarë, 16 vjeçarë. Ja për shkakun ne kena një lojtarë shumë të mirë, që lot tek Pistoja. Çelistafla, që është një lojtarë që është shënuesi më I mirë në 17 vjeçarë të Italisë, po ti je shënuesi më I mirë në kampionatin Under 18, Under 19 në Itali, nuk është gjë pak. E për më tepër për një shqiptar. Ai lojtarë që aktualisht luan për ngjyrat e ekipit të kombëtar apo luan për ekipin e kombëtar dhe ka kanë shënuesi më I mirë në kampionat. Ju në të njëjtin ekip me ta? Po, të një U20 kemi luajtur, nuk arrim me Çelën. Ai ka luajtur tek 18 vjeçar dhe 20 vjeçar ka bërë dy kampionate njëkohësisht. Kështu që janë lojtarë që dal nga dal këto do të jenë fornitura e ekipit kombëtar dhe ekipit parë. Si është mentaliteti tim atje? Ndoshta ke njohur në pak nga afër. Mentalitetin ti në lidhje me basketbolin? Mentaliteti ti nuk është se kishte ndryshim nga ne, por vetëm ajo gjë që ai kishte më shumë ishte stërvitja atje. Kushtet, gjërat që tha depresori më parë, që nga pallati I sportit më dhan. Këtu pallatet e sportit ka pallate e sportit që s'kan dushe. Që jashtë nuk mund ta imagjinosh dot këtë, jo ta flasësh. Këto gjëra domethënë stërvitja këto gjona, po sa mentaliteti një lloj. Është pak a shumë I njëjti. Edhe mundësitë janë të njëjta sepse tash në këtë periudhë që po jetojmë kanë përshtypjen se të gjithë kanë për të ngrënë. Nuk do të flitet më për këtë. Ana fizike kanë përshtypjen pak a shumë është në të njëjtat nivele të gjithë lojtarëve në gjithë botën. Nuk flit, nuk është kjo, nuk është thjesht ushqimi ajo që bën diferencën, nuk flitet më për ushqim sepse. Prandaj po them, nuk flitet më për ushqim. Shqipëri është rrit aty sa nuk i shef as në Itali këtë mirëqenie, këtë luks që shef në Gjimni. Është mënyra e stërvitjes, është kushtet e stërvitjes, është treningu që bëhet, janë gjitha ato gjanat të tjera që kompletojnë gjithë punën e një ekipit, një shoqërie. Këto gjana, të jemi realistë, më mojë. Dhe nështë a kjo është vështërsia që nuk arrijet aty ku duhet, nuk arrijet aty ku duhet. Profesor, kam një pyetje që duhet më shuash kureshtjen. Ekipet aktualisht të basketbolit në Shqipëri, 5 ekipet të cilat janë në Super League. Po, 6. 6 ekipet në falë të cilat janë në Super League. Konsiderohen ekipe amatora apo ekipe profesioniste?
Shiko, në Itali unë kanë... Nuk e kanë fjallin nga nivelli këtarë, mështë keq kuptojnë qunat, nuk e kisha në këtë kontekst. E kam stjesht tek mënyra se si menagjohet kjo situatë. E kuptoj. Jo tek aspekti personal, se shdojnë njëri ka... Atëherë, unë po të thëmë vetëm i zë, unë kam qenë trener një ekipi që ishte në Serie B. Në Itali? Në Itali. Serie B në Itali është kategoria 3. Pra, ke një A1, një A2 dhe Serie B. Seria B nuk është profesionistë, janë semi-profesionistë. Kështu që ne po të flasim për profesionizëm, përshë do flasim, vetëm për një A1 në Itali. Kështu që çunat këtu që janë në Super League, nuk mund t'i quash profesionistë. Nuk mund t'i quash profesionistë? Sepse nuk janë profesionistë aktualisht. Këtu do të dilja dhonë sepse duke filluar që të stërvitja, këta nuk është bëllë si profesionistë. Bravo, bravo. Sepse po t'i është profesionistë, do stërvitësh minimum 5-6 orë në ditë. Ne këto nuk kam asnjë mundësi. Një profesionist del do stërvitjen e para ditës, nuk po them stërvitjen e mas ditës, dhe çdo gjithë dita i shkon është profesionist duke menduar të rrash basketbolli po në fund. Si puna 8 orash e njëjta gjë. Sigurisht. Kurse ne kam përshtypjen atë në një nivel kjo është determinant. Shumë më të lartë se sa kjo është determinant. Kurse ne jemi në shkollë, tjerë që kanë mbaruar shkollën nëpër punë edhe ata kanë përshtypjen Matias se kanë ata lojtar të rinj si puna juaj. Po. Po me gjatë ata përkushtohen kanë përshtypjen edhe vetë. Është si lojtar duke bërë pak edhe stërvitje edhe mbrapa grupit, mbrapa shokëve, po ka përshtypjen se këtu nuk funksionon apo. Nuk ndiqet këtu. Është ajo që thash përpara, sepse çdo shoqni ka pallatin e vet. Ai shfrytëzon nga 3 ose nga 8 mjeshtri deri në 10 darkës. Ne kemi në dispozicion 2 orë në ditë. Çfarë krahasimi mund të bëjmë? Dhe minutat në fush janë po të njëjtë apo jo? Bravo, 40 lose. Nuk mund të jesh nuk mund të qëndrosh në nivel të lartë për 40 minuta. Eksakt. Ndërkohë që tjetri ka një fizik më të mirë sikurse janë në skuadrat e tjera. Janë shumë mangësi të cilat shpresojmë se me kohë do të rregullohen. Po me gjitha do të fillojmë me infrastrukturë, me pallate. Nuk kemi pallate. Si është gjendja e tyre, profesor? Ke shëtitur disa pallate sporti? Unë i kam shëtitur gjatë këtij kampionati. Unë i kam shëtitur. I kam marrë prej Përmetit deri në Shkodër. Duke kontrolu gjithë pallatet, gjendën e pallateve të Shqipërisë. Sepse ishe bashkë me një mikun tim. Nga Përmeti përsëris deri në Shkodër. Dhe janë pallate që të lajnë për të dëshëruar gjithë të cili prej tyne. Nuk ke absolutisht një pallat që thua, në nuk nashe. Nuk ke. Asë Aslan Rusi nuk është kështu? Aslan Rusi është absolutisht. Ka vetëm një fushë mirë. Asë një tjetër. Vetëm ty po shkosh në banjot e Aslan Rusit, po shkosh në Dllonë dhe Dreshës. Ti thuti ki vrap, sepse nuk mund të jetë një pallat sport. Pse profesor, nuk je ke pet pak ajo rëndësia e dur basketbolit? Ku qëndron ai ngarçi? Ajo që mund... Shohim që edhe politika nuk është se më mbështet shumë, duket sikur është më pranë futbollit. Ajo që mund vjen keq, më vjen jashtëzakonisht keq, sepse nuk shoh mbështetjen e madhe nga organet qof politike, qof institucionale për të dhënë një shtytje këtij basketbolli, sepse mas futbollit e dinë gjithë si basketbolli. Sigurisht, është disiplina e dytë. Sepse shifet se sa djemtëri merren me basketboll, duke filluar prej moshave të vogla deri tek të rritur. Janë me mijë djemë dhe vajza që stërviten nëpër fusha jashtë. Imagjino këty në fëmijëve, ti krijosh konditat nëpër palestra të denja, nëpër pallate të denja, këto dyfishohen dhe triplikohen. Prandaj më vjen dhe më therr në shpirt kur shoh që nuk ka një angazhim nga institucionet përkatëse për të vënë dorë një herë për gjithmonë. Ashtu siç është apo. Qose futbolli ka ecur, një nga motivet që futbolli ka ecur janë stadiumet. Në stadiume është infrastruktura, janë investimet të cilat janë. Sepse edhe stadiumet i bin publikun, sepse një tifoz kur shkon me pa një ambient të tillë, shkon më me dëshirë. Sigurisht. Prandaj janë të gjitha një katen problemesh dhe më vjen jashtëzakonisht keq që hala nuk po gjen një gjuhë përbashkë mes federatës dhe i vend fa i federatës. Federata në këtë punë, jo se do më mbrojt federatë, nuk ka në mënyrë absolute asnjë faj, sepse jam dëshmitar që ka për të pamundurin për me i bën prezent aty ku duhet bën, thash prej pallateve, me të gjitha fotografitë me gjëra nga Përmeti deri në Shkodër që jam prezent unë, që kemi ndjekë këtë histori për t'ia bën prezant të gjithëve. Ja ku është niveli i pallateve të sportit. Atëherë që ose doni me vu dorë veni, sa nuk është vogë. Dhe ne sot bajmë kampionatin e Europian të femrave, jenë të detyru me shku me lujtë malë të zipë, se s'kena pallat sportit. Në shekull 21, është e papranushme. Është e papranushme, shumë drejtë.
Matias, ju profesori tha pak parë që ajo hapësira për 6-7 orë që mund të bëj për një profesionist. E imagjino vetë sikur ti ushtrosh edhe juve dhe ti edhe skuadra juaj 6 orë stërvitjen ditë, duke marrë parasysh edhe trajnimin ushqimor, tre dietat gjatë verës se kemi bërë këtë punë me trajner Malazez. Komtare, kemi bërë këtë, jemi ndjerë profesionist. Fillim ka qenë vështirë, kontraktime, muskuj, kështu gjonash, por më vonë e morëm veten dhe ecëm, si letarë, ngritëm. Por tani shkolla na pengon. Një pjesë mirë janë edhe të punësuar, sepse nuk është punë. Ato që nuk janë shkollë janë në përpunë, nuk mundesh. Nuk mundesh bësh gjë, do të thënë një stërvit e para ditës, s'ta lejon shkolla, s'ta lejon puna. Profesor, për mas dite, sa hapsir mund, sa lejohet, le temi? Ne kemi vetëm 2 orë në dispozicion. Pse keni vetëm 2 orë? Kjo është orari. Nuk e lejon... Sepse janë ekipit e tjerë, nuk ka hapsin e tjerë. Vetëm 2 orë, për çdo skuadër 2 orë. Nëse do kishtë hapsia, do ushtroshit më tepër? Pa tjetër. Pa tjetër. Sepse kampionat ishte gjatë dhe ka përshimit. Kampionat ishte gjatë, shumë. Po ne jena duke shfrizullë e palestrë, me thënë drejten. Këto që una kanë dëshirën e malë, vinë edhe në palestër, një gjysore për astërvitjes, shkojnë palestër, pas të njën në palestër, punojmë në spoljatoj, pas të njën në palestër. Kështu që, po të shofë, është si ko janë gadi 3 orë, palestër që bajnë atje, plus punën time në spoljatoj, plus palestërin me ushtrime e gjanë në fushën, kështu që baka shumë shkojnë 3 orë kjo punë ditë. Po skuadrat e tjera, Matia? Ushtrojnë të njëtin paka shumë stërvitja, po kanë ato orarët e ndryshme, duke marrë parasysh që kishe keqen vjetë e kamza. Jo, një njëtë orarë, do më të një njëtë. Rrëth 2 orë, 3 orë ushtrim në ditë. A, 2 orë, më shumë se 2 orë, jo. Mund dalin letarë në mëgjesë, cilët nuk janë asë shkollë, asë në punë, do më të një që kanë ko, mund dalin, por të tjerë... Me vullnet në tyre. Po, me vullnet në tyre, gjithmonë, i njëti... Nuk e këtë të nëshaj që ta profesori përshqie si... Si diletant. Po, nuk është si profesionist, si diletant. Një profesioniste. Bravo. Profesor, kam përshtypjen se kemi mbritu në fund të emisionit për ditën e sotme. Një përshtypje shumë të shkurtë për Kamzën. Në qëfar drejtimit? Paka shumë në të gjitha drejtimit. Përndeshje. Përndeshje. Ta thash dhe ta përsëris, hy me mënimin dhe punojmë dhe gjithë javën me mënimin për të ba një prezentim shumë dinjitos për të fitu për hum nuk më të thëmë, sepse është fusha jo që dëminon, për ne do të hy me idejnë dhe me mënimin tonë për të fitu. I ka mundësi të uta për të marrë një rezultat pozitiv? Në qofë se losim ashtu si që duhet me lujtë, mos me ba budala e që nuk duhet i bajmë dhe t'i përsërisim, thëmë se po. Falemderit edhe juve të ndëruar të reshikuet që në ndojtë në këto momente, natë në mirë dhe miru të kofshim të në arqme.